Mitrovica, televizioni parçip në rajonin e Mitrovicës. Ai ven nonini noi postra botës dje ave. Ku më bëzoi postë? Ku më bëzoi postë? Sa ne metromo vila këmbo ne asa ne benzina, po çu jaja. Diti e kuçe pet pet pet. Pa benzina? Ja ne. Ku ne unë më çimë pa benzina nisë më kasavec. Ai në vjeti më? Jo, to bëzë. Ku ne kasavec pasoni? Ti më ka marrë. Sa bale ku ri kom dan? Marë ty marke asa ne marr dupli at këmbar me çu atë. Ti njona çe këmbar. Ai be kësaj ne benzina çu çap. Pa çap çu. Ti shkon kilometrazhin? Ne kinjal kilometrazhin? Atë mos e kjo. Pas kemë në mishit me. Shene, e gjakore, gjishmon kini kontrektarat, tu gjarat ma malë, po këtë ishe lëbushini. Ta bi qka këmbo në qysh me shku, ta asani dashtë me... Qysh me shku, ma ta shune, qysh me shku, hajt ka zëm ta... Gjakore, tali be po qyri me shtynin ma sajnë e kirave, biqe, hajde! Ajde! A! Mare, qyri ja! Qyri! E be! Vije be, mare, qyri! Vije kjetu, Allah shkene! A ma mua kia! Jo, se kem me ty, jo! Qyri be, me tynin, me tynin, vije kjetu, be, biqe! Aha! Vije me na këmbe, të dhe për! Hadi be, leçkom! Hadi be, herra! Ha! Daj gve! Ha! Allah shkene! E këmbes të defektat e këmbes! Ka? Që kondi? E këmbes dhe... A po shtyri sta! Me na shtyri të unë! E, se! Po! Jo be, pe i kjetu! Pe i aty i kjetu! Aty, aty! Mrapa! A ne, po, mirë! E, qyli mrapa me të nëve! Vish pak! E, prese pak! Vish pak! Shtine mrana, Gjakoli! Trese pak, hajtë Allah! Qe, qe! Hajtë! Edhe pak, edhe pak! Njemi më ma shumë! Qe, qe! Ho, ho! Jeran! Jeran! Ka nga bobe? Ode qëmë? Pas kje dhe në shprast! A bën me marë dhe mu se jam për yzur për me shku në shenër! Hajde! Ani, da, hajtë vi, hajtë qabu! Qe frit një takim! Hajde, kute pak! Hajde kute! Shka jam? Vite ta shku dje me gruë, me kujtë, se hajtë! Hajtë, hajtë! Hajtë, hajtë! Hajtë, hajtë! Hajtë, hajtë! Hajtë, hajtë! Qo me rinjë njërë? Hajtë, hajtë! Ku po qërin vasa një limbe? Hajtë, qe! Mare qëri me! Rinjë kërë, a i në vjeti mërë? Nga ka! Pa ke vend edhe kur gjozë bo, qe besë e maske të së bërë? Këtë me pleshtin me shtin linë të tërmo milat mu be! Nuk ka pleshta bre jaran! Era përç po visha sajle be mos e bërë shurë! O jaran! Risi vjeni eran vjesht përç, e më prënveri vjeni era tome! O! Tome la po vishera! E, po ta konda me pi tome në vita, apo jo? Ja s'po ma kona, unë s'po pisht tom la te qyli a liave. Po s'ma papinti? Beograd s'ko mlekar ajo tetra paku. Po zhoti, fukas një njeri. Pa pihet tom një prej tarakut. Ma koki tarakut tetra paku t'me topot. E kem aty me. E kem aty me. E kem aty me. A të alë brejera. A të ikë. E kem aty me. Hes pa shkull të shkull. Hes. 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 H